Se gjeni edhe me princeshën e vogël natën e sulmshme. Ishte kanalin e Oas për të zbuluar fatin e princeshës. Pasi princesha u zhduk, e gjithë mbretëria e kërkonte me padurim princeshën e vogël. Madhuria juaj, kam gjetur një fëmijë të braktisur. Kjo është shenjë lules, ajo është me të vërtet vajza ime. Ke bërë shumë mirë, unë do të shpërblej. Çfarë dëshiron? Unë thjesht dua të kërkoj lejen tuaj për të punuar në kështjell, madhuria juaj. Tani jetu atje, vajza ime do të jetoj një jetë luksoze dhe më bëllëk. Doli se ishte ajo që kishte rëmbyer princeshën e vërtet. Ajo gjithashtu krijoi shenjën e lindjes së lules në vajzën e saj për ta maskuar. Më pas e la princeshën e vërtet në pyllin e thellë të rrezikshëm. Për fat të mirë, princesha e vogël u gjet nga ynia Getopard dhe e mori për ta ushqyer. Ajo u rrit e fortë dhe e shëndetshme, palqumështi të ynis Getopard, që i ngjante një xhaguari çdo ditë më shumë. Njolla dhe Getopardit u shfaqën duke mbuluar shenjën e lindjes së princeshës. Ajo jetoi e lirë në identitetin e saj të ri, të quajtur Tracy. Megjithatë, për shkak të pamjes së saj të tmerrshme si Getopard, ajo shpesh i friksonte njerëzit për e saj. Prandaj, kur hynte në fshat, Tracy shpesh duhet të maskohej. Këtë herë, Tracy takoi Princin Grey duke vizituar mbretërin. Princi Grey po vjen, sa i pashëm është. Doli se princi erdhi për të shpallur një fest, për të gjetur një nuse, dhe ftoi të gjitha gratë të bashkoheshin. Pamja e princit troqi shumë njerëz në rrugë, përfshirë Tracyn. Ai është vërtet i pashëm. Po nuk mund të njihem me dikë kaq fisnik si ai. Si mund të ecësh kështu? Më vjen keq. Ajo shenjë mund të jetë? Për herë të parë, duke u prekur nga dikush kaq fisnik, Tracy u ndjej jashtëzakonisht ndryshe nga ai. Pavarësisht se çfarë bëj, nuk mund t'i fshi kur këto pika të gato partit. Ajo vrapoi nga erdhiklithma dhe pa princin Grey duke luftuar për të mbrojtur vllajën e tij më të vogël nga një ari i egër. Prandaj Tracy ndihmoi të shpërqendrohej dhe bëri që princi dhe vllai i tij ta ratiseshin. Faleminderit që më shpëtove. Unë jam princi Grey dhe ky është vllai im. Si e ke emrin? Unë jam Tracy. Në dritën e anës, fytyra e Tracy-t u shfaq shkurtimisht duke e friksuar princin. Fytyra jote. Getopard, të lutem mos ma. Pamja e frikshme në sytë e princave e lëndoi Tracyn duke e bërë të ikte. Magjistarja e Ligë Gjuni ndoqi Tracyn dhe dëshmoi gjithçka. Ajo ndoqi Tracyn në pyll dhe bëri sikur u përplas me të. Oh, a je mirë? Unë jam në rregull. Pse po ecën kaq kujdesur? Apo mendon diçka? Unë jam mirë, më duhet të shkoj. Më thuaj çfarë nuk shkon me ty? Unë jam magjistarja më e mirë në këtë mbretëri. Ndoshta mund të të ndihmoj. Mund ta ndryshosh pamjen time? Nuk ka problem. Pi këtë ilaç dhe do të bëhesh vajza më e bukur në këtë mbretëri. Kjo është e magnitshme. Tani mund të marr pjesë në fest. Shumë faleminderit. Sor, informo vajzën time. Ha? Në ditën e festës, Tracy veshi fustanin më të shkëlqyer për të marrë pjesë. Disnikët e tjerë prestigjioz, përfshirë prindrit biologjik të Tracy-t, erdhën gjithashtu për të festuar dhe e vunë re atë. Zonjë re, të lutem. Faleminderit, madhëria juaj. A menon se ajo vajzë shumë e njohur për ne? Tracy u maknit nga luksi dhe ushqimet e panumurta të shishme në fest. Sa e neveritshme. Po vjen princi Grey.
Pamja e princit Grey të roqë i bëmendjen e të gjithve. Zonje bugur, a do të kërcenit me mua? Princi Grey u më gjeps nga Tracy, por nuk e njohu atë si vajzën që e shpëtoi një natë më parë. Kënaqësia ime. Kush është kjo vajzë? Ajo guxon të më vjedh pozicionin. Mos u shqetëso, bija ime. Argëtimi sapo ka filluar tani. Shtriga hapi kupolën dhe drita e hënës shkëlqeu fort në dhomën e Festës. Në dritën e hënës, Tracy u zhndrua pa pritur në formën e saj getopard para të gjithve. Ti je vajza një dite më parë. Të gjithu të meruan nga pamja e të mershme e Tracy. A mendon sa ju vajzë shumë e njohur për ne? Kjo është vajza getopard që planifikon ta e princin. Kape shpejt atë vajzë getopard, para sa jo të sulmoj të gjithë. Ushtarët nxituan për të rrethuar Tracy-n, por askush nuk mund të arrinte shpejtësinë e saj. Misteri Tracy-t e bëri princin Grey kurioz, dhe ai vendosi ta ndiqte pas, por Tracy u zhduk. Kush është ajo? Pse më shpëtoi? Ku po shkon princi? Mami, bëj diçka për atë vajzën getopard. Ajo guxoi të vitë princin, më lër ta trajtoj. Lajmi për Tracy nuk prap. Duke shkaktuar frikë tek njerëzit, duke kërkuar familjes mbretërore ta kapte shpejt. Në mes të ndjekjes së burishme, ushtarët shpejt rrethuan dhe kapën nënën e Tracy-t si peng dhe e sollën në gjykat. Tracy u kthye dhe gjeti nënën e saj të kapur. Ai nxitoi me shpejtësi në vendin ku ishte burgosur nëna e saj. Ky është getopardi që shkaktoi frikë ditët e fundit. Tani do të merrem me të. Liroj maman time shpejt. Hë? Përbindesh i voglin e veritshëm? Nuk ke si të shpëtosh tani. Princesha e shkatët getopardi shmangu të gjitha sulmet nga shtriga dhe ushtarë. Hë? Çfarë po ndodh? Tracy? Duke parë vajzën e saj duke u sulmuar, nëna getopardu përpoqët të shtynë dhe kafazin e ekur drejt shtrigës. Por shtriga ishte vërtet vigjilente. Ajo shtyu kafazin duke bërë që ai të binte drejt princit Grey. A je mirë? Më shpëtove përsëri. Tracy shtyu kafazin e ekur dhe ai shkoi drejt pjestarit. Juni, më shpëto. Magjistarja Juni përdori magjinë e saj për të thyer kafazin e ekur, duke shpëtuar pjestar. Pjestar, vajza ime, a je mirë? Oh, vajza jonë, fatmirësisht, fytyra jote është e ndyrë, më lër ta shih për ty. Çfarë është kjo? Shenja e lindjes ka ikur? E pamundur, kjo është një shenjë e lindur. A mund të mos jetë pjestar vajza jonë? Unë nuk di asgjë, e gjitha është për shkak të shtrigës Juni. E pavetishme që vajza e saj ishte ekspozuar, shtriga vazhdoi të luftonte Tracy-n dhe nënën getopard. Princi Grey gjithashtu vrapoi për ndihmuar, por u mund shpejt nga shtriga. Edhe nëna getopard u mund. Vetëm Tracy luftoi drejt për drejt me shtrigën. Era skapitur, Tracy u fut në qoshe nga shtriga. Nuk ka rrugë dalje tani, princesh getopard. Tani, princesha e vërtetë do të largohet përgjithmonë dhe askush nuk mund të kërcënoj pozicionin e vajzës time pjestar. Juni, çfarë po thua? Njerëz, kapeni atë. Mbretët e mbretëreshë u afruan me kohë për të dëgjuar të gjithë të vërtetën. Keq kuptim. Vetëm një keq kuptim, madhëria juaj. Ajo vajzë nuk e ka as shenjën e lindjes së lules. Shenja e lindjes së lules që përmende, është kjo? Ha? Po, është pikërisht ajo lule. Vajza jonë, kërkoj falje, që nuk të kam njohur gjatë gjithë kësaj kohë. Nëna, baba, kam gjithë familjen time. Juni, transformohesh për vajzën time përsëri në një formë njerëzore. Nuk ka nevojë, baba.
Mamaja Gjitopart më ka rritur dhe më ka sjell gjëra të mira. E dua këtë formë time. Pavarësisht se si dukesh, ti akoma personi më i mrekullueshëm për mua. Kështu, nëna dhe vajza mashtruese, Gjuni dhe Pjestar, undërshkuan me të drejtë për krimet e tyre. Qatere, Tracy rifitoi identitetin e saj të vërtet, duke jetuar e lumtur me familjen dhe të dashurit e saj. Ju mund keni dëgjuar për fantazmat e erta, të cilat kanë qenë gjithmonë një frike të mërshme për dekada. Sidoqoftë, nuk mund ta imagjinoni kur se diku atje, dashuria ekziston midis fantazmave dhe njerëzve. Në këtë histori sot, Ila nuk bën përjashtim. Njëherë një kohë, në një kështjell jetonte një vajzë vogël me emrin Ila. Gjithsej jetonte në pasuri, ajo ishte shumë e vetmuar. Babai i saj ishte aq i zënë me punën e tij dhe nëna e saj ishte duke bërë punë të shtëpisë gjatë gjithë ditës, askush nuk kujdesej për të. Është shumë e mërzitshme. Babai dhe nëna janë të zënë gjithë ditën, sikur të kisha një shok. Ila duhet të bënte gjithçka vetëm. Një ditë, ajo vapriti mas pa një dritë të ulur në lisharse në kopësht. Vajza e vogël doli me nxitim nga dhoma për të njoftuar prindrit e saj se ishte dikush në kopësht. Kur shkuan për të kontrolluar dhe nuk gjetën asgjë, prindrit e Ilas menduan se ajo po ndërronte. Në rregull, dashur, ndoshta po ndërron. Jo, është e vërtet. Shoh qartë dikë të jetë ulur në lisharse, madje po lëviz. Mjaft, Ila, këtu nuk ka njeri, duhet të fleshërat. Ila u kthye zemëruar në dhomë. Ajo përqafoi e sigur të arushin e saj, Teddy. Teddy, pa dyshim që pash dikë atje. Se prindrit e mi nuk më besojnë? Arushi Teddy ishte gjë e parë që Ila pa në dhomën e saj. Kur u zhvendos për erë të parë këtu, qatere, Teddy ka qenë shoku i vetëm i ngushtë i Ilas në këtë kështjell. Një ditë, Ila shkoi në dhomën e saj pas darkës. Pa pritmas kuptoi se dera e dhomës së saj ishte hapur. Ajo u ofrua nga dalë. Dhe ajo çfarë pa nga hapësira e tronditi vërtet Ilan. Një fantazm ishte shfaqur në dhomën e Ilas. Ajo po shikonte me çudi arushin e saj, Teddy. Ha? Kush je ti? Se je në dhomën time? Ti mund të më shohësh? Sigurisht. Çfarë do të bësh me Teddyn tim? Unë jam një fantazm. Unë kam jetuar këtu për gati 100 vjet. Vetëm ulu. Unë do të tregoj historinë time dhe mos u shqetëso, nuk do të lëndoj. Doli se fantazma ishte Henry, djali ish pronari të kështjellës. Ashtu si Ila, Henry ishte shumë i vetmuar në këtë vend luksos. Një ditë, ai u zhduk në mënyrë misterioze. Prindrit e tij e kërkuan Henryn kudo, por nuk mundën ta gjenin, për shkak se prindrit e tij nuk mund të duronin tronditjen. Ata u larguan nga kështjella, duke e lënë vetëm Henryn aty. Kjo është e gjithë historia. Kur mora vedien, u bëra fantazm. Duke parë prindrit e mi që largoheshin, por nuk mund të bëja asgjë, u përpoqja ti thërrisja, por ata nuk më dëgjuan. I gjori ti, edhe prindrit e mi janë gjithë ditën të zënë me punë, e kuptoj atë ndjesi. Tani e tutje le të bëhemi miq. Mirë? Që nga jo ditë, Ila kishte një shok më shumë. Ata shkonin shumë mirë me njëri tjetrin. Ila kalonte gjithë ditën në dhomën e saj duke folur me Henryn. Ila duke se kishte ndjenja për Henryn, edhe pse e dinte që nuk do të kishin një fund të lumtur. A kam rënë tashmë në dashuri me Henryn? Se mundem, si njerëzit mund të duan fantazma? Ha? Ila, a je mirë? Asgjë, Henry, thuaj se pasi të vdesin njerëzit, shpirtrat e tyre shkojnë në parajs. Se je akoma këtu? Asun nuk e di. Por e ndjej që shpirti im është i lidhur me këtë kështjell. Nuk mund të dalë as nga trualli i saj. Sado herë kam provuar. Që kur u shfaqe Henry, Ila u bë shumë e ndritshme dhe e lumtur. Nga kjo mbetën të befasuar edhe prindrit e Ilas. Megjithatë, ata nuk ishin shumë të shqetësuar për këtë. Ila, a i argëtuar kohët e fundit? Po, ka një histori që sharake, por nëse ta tregoj, nuk do ta besosh. Megjithatë, më vonë atë ditë, një gjë e çuditshme ndodhi në kështjell, e cila për pak i mori jetën Ilas. Kur ajo po qëndronte në mes të sallës, befas lampadari mbi kokën e saj u drodh fort dhe u rrëzua menjëherë. Ila, bëj kujdes, largohu nga ty. Ila u odhmënjan. Ajo ishte shumë e friksuar nga ajo që ndodhi.
A je mirë? Unë jam... jam mirë. Shumë e rrezikshme, le të kthehemi në dhomën tënde. Do t'i kërkoj babait tënd ta kontrolloj përsëri. Si mund të binte? Ila dhe Henry u kthyen në dhomën e saj. Ajo ishte e tronditur për atë që sapo kishte ndodhur. Ila, duhet të kesh kujdes nga Teddy. Çfarë? Teddy? Pse duhet të jem e kujdesshme me Teddyn? Ndoshta nuk e di. Teddy ka qenë edhe lodra ime e preferuar më parë. Dhe jo vetëm kaq, ka qenë edhe lodra e preferuar e të gjithë fëmijëve që kanë qenë këtu. Por gradualisht, ta fëmijë u zhdukën të gjithë, ose vdiqën, çuditërisht. Vetëm Teddy është ende atje. Veç kësaj, me njërë pasira lampadari, odha një vështrim në dhomën tënde. Duke parë, në këtë dhomë është vetëm Teddy. Hajde, Henry, mos me ndo kështu. Teddy është vetëm një lodër për këdhelëse. Dhe është shoku im më i mirë. Nuk besoj se do të më dëmtoj. Mos fol më për këtë. Mirë po, atë natë ndodhi një ngjarje të mërshme, e cila bëri që Ila të ndryshoj të rësisht mendjen për Teddyn. Teddy duke se ishte këtyr në një krijesë racionale, përdori hipnozën për të kontrolluar Ilan për të ndjekur atë. Normalisht, pas Ila fjeti, Henry po ecte në kopësht. Por, Henry pa prit mas pa Ilan të dilte në kopësht. Pasa ishte arushi Teddy, si kur të kontrollon të Ilan, Henry u trem. Ila, Teddy, nuk mund jetë, ajo që kam frikë është e vërtet. Henry ndo që me njerë Teddyn dhe Ilan, ata ecën drejt cepit më të erët të kopështit. Nën kontrollin e Teddyt, Ila troqi një shkure dhe një dhomë sekrete u shfaq më njëherë para tyre. Brenda dhomës sekrete ishte një botë krejtësisht tjetër. Kockat e njerëzve ishin të shpërndara gjithandej. A mund të jetë këta skeletu përkasin njerëzve që dikur u zhduken këtu dhe përfshir mua? Henry ndaloi së menduari dhe ndoqi Ilan. Teddy i drejtoi Ilan deri në fund të dhomës sekrete, ku kishte një sferë kristali të ndezur. Brenda dukej se kishte qindra shpirtra që qanin. Teddy dukej sikur donte drejtonte Ilan drejt sferës së kristalit për ta prekur atë. "Ndalo, kush je ti? Se do të dëmtosh Ilan?" Për abin e Henryt, një shpirt doli nga trupi i arushit Teddy. Doli se ishte shtriga e keqe që më parë sundonte këtë tokë. Megjithatë, pas një lufte të madhe me lojtarin e fundit, ajo e kishte vulosur shpirtin në përkështjell. Gjatëre, asaj u deshte mblidhte 1000 shpirtra dhe t'i fuste në sferën e kristal për të ringjallur veten. Ti, kush je ti? Kush jam unë? Unë jam shtrika e fundit. Unë jam ajo që të ktheu në fantazma. Shtrika e fundit? Pse më bëre keq? Pse solle Ilan këtu? Mos guxo ta lëndosh atë. Urdhëron? A je mjaft i guximshëm? Edhe pse të dy do të jemi sakrifica ime e fundit. Menjëherë, rrezet magjike u lëshuan drejt Henryt. Ai u shmang me nxitim, ndërsa lëviste përreth. Ai u përpoq të gjente mënyrën për të mposhtur shtrigën. Çfarë duhet të bëj tani? Pse dëshiron ta sjellë Ilan këtu? E mallkuar. Pse nuk e mbaj mend këtë dhomë? Nëse shpirti im është grabitur, pse nuk është në atë sferë? Si mund të kujtoje Henry, sepse ishte hipnotizuar nga ajo shtrigë. Megjithatë, ndërsa ajo nuk i kushtoi vëmendje, shpirti i Henryt për fat i shpëtoi asaj. Ku është shpirti ti? Henry u përpoq të mendonte dhe më në fund gjeti diçka. Po, kjo është, thjesht duhet ta shkatroj. Megjithatë, ai ishte shumë i lumtur që Henry u godit nga rrezja magjike e shtrigës. Shpirti i tij ishte i lidhur. Britmat e Henryt dhe imazhet e dhimbjes duket se i kishin goditur mendjen Ilas. Ajo u zgjua pa pritmas. Henry përdori menjëherë telepatin për të folur me Ilan. Ila, mos thuaj asgjë. Henry, pse dëshiron të të vrasë? Pse jam këtu? Ajo është një shtrigë keqe. Dëshiron të mbledh shpirtrat për të ringjallur. Ne jemi shpirtrat e fundit. Ti duhet të më dëgjosh. Shkatëro menjëherë atë sferë kristali. Asaj do të hiqen të gjitha fuqitë.
dhe mos haro të mos e prekësh atë sferë, për ndryshe shpirti tënd do të thithet në të. Për të realizuar planin e tyre, Henry gjeti një mënyrë për të shpërqendruar Strigën. Strigë keqe, nuk do të arrish kur qëllimin. Çfarë? Do të vdesësh, por ende dëshiron të bësh hero? Hila u kthye mbrapa, mori butësish fshesën që ishte shtrirë në dysheme. Sepse nuk do të mbledhësh më shpirtra. Jo, mos e bëj këtë, jo! Menjëherë, Hila përdori fshesën për të thyer sferën e kristalit. Ajo u thye dhe shpirtra fluturuan jashtë. Faleminderit, vajzë kujdimshme. E pa mundur, jo, kur! Hila, duhet i iki tani. Unë të dua. Shihemi në parajs. Dhe që nga jo ditë, gjithçka u kthye në normalitet. Kështjella nuk ishte më pamjen e saj të zakonshme të zymt. Qeshurat e mbushnin gjithmonë atë. Për sa i përket Henryt dhe Hilas, ata ende e shihnin njëri tjetrin në ëndrat e tyre çdo natë, duke pritur ditën kur do të ribashkohen në parajs. Në një mbretëri të pasur, lindën dy vajza në të njëjtën kohë, por fatet e tyre ishin krejtësisht të kundërta. Njëra lindi në familje mbretërore, ajo ishte princesha Beatrix. Tjetra lindi në një familje fermere të varfër, ajo ishte Lucia. Beatrix jetonte në pallat dhe shërbëtorët e saj shërbenin ushqim të mirë dhe veshje të bukura. Madje ushqimi i saj i mbetur duhet i idhej tej. Lucia jetonte në lagjen e varfër të periferisë. Ajo duhet të shkonte të kërkonte ushqime babain e saj, pasi familja e saj ishte shumë e varfër dhe veshjet e saj dukeshin shumë të vjetra dhe të konsumuara. Koha kaloi, vajzat u rritën, e çuditshme ishte se ato dukeshin njësoj, pavarësisht se nuk kishin asnjë lidhje dhe nuk jetonin në të njëjtin vend. Princeshës Beatrix nuk i lejoje të largohej nga pallati. Në vend të kësaj, asaj u desh të lexonte libra dhe të mësonte në mënyrë që trashëgonte fronin. Kjo është kaq e mrzitshme. Dua të dal dhe të udhëtoj për të mësuar më shumë për vendin dhe popullin tim. Ndoshta ata janë edhe më të lumtur se unë tani. Sa për Lucian, duke qenë se jetoi në varfëri për një kohë të gjatë, ajo shpejt u turpërua dhe u bë keqe. Se fati më detyroi të lindja në një familje kaq të varfër, se nuk kam lindur në pallatin mbretëror. Një ditë, ndërsa Lucia po ndej, ajo u befasua kur pa se kishte shkuar në pallatin mbretëror. Pra, ky është pallati mbretëror? Oh, sikur të mund të jetoja brenda, qoftë edhe për një ditë të vetme, do të isha shumë e kënaqur. Rohet pa një vajzë kishte veshur rroba të pista dhe shkuan për ta paralajmëruar. Hej, a është ky një vend për një fermere të varfër si ty? Largou. Ndalo aty. Çfarë po ndodh? Lartësia juaj, kjo vajzë gjorr po tenton të hyjë në pallat. Ha? Oh zot, e pabesueshme. Se ju të dyja dukeni njësoj. Mos u shqetëso, un jam princesha Beatrix. Kush je ti? Un jam Lucia, nuk dua të bëj asgjë të keqe. Është hera e parë që shikoj pallatin, ndaj doja të hyja. Duke parë se shoqja e saj e varfër duket tamam si ajo, Beatrix duke se ishte shumë e interesuar. Ajo e çoi Lucia në pallat për të folur dhe i dha asaj shumë ushqime të shijshme. Faleminderit, princesh, e pa besueshme, tani po shoqërohem nga ti për në palat. U bë shumë kohë që nuk kam një shoqe si ti, edhe unë jam shumë e lumtur. Ti je shumë me fat, princesh, uroj që të mund të jetoj në këtë palat qoftë edhe për një ditë vetme. Sa për mua, unë dua të dal jashtë dhe të njohë më shumë njerëz në jetë, por nuk më lejojnë ta bëj këtë. Ah, kam një ide shumë të mirë. Ne dukemi saktësisht njësoj. Po sikur ti të shkëmbesh olet me mua, ti do të jesh princesha derisa të kthehem këtu. Të gjithë i plotësojnë kërkesat tona. Po për këtë? Jam dakord, lartësia juaj. Pastaj ato shkëmbyen veshjet e tyre. Princesha Beatrix veshi rroba normale dhe Lucia anasjelltas. Ato u befasuan kur e pan veten në pasqyrë. Lucia, mikja ime, të lutem kujdesu për gjithçka për mua derisa të kthehem. Unë e di këtë. Princesha Beatrix mori emblemën mbretërore dhe veshi rroba të rrezkosura për të larguar nga pallati. Rojet nuk e njohën, menduan se Beatrix ishte vajza e gjorë që sapo e kishin futur brenda, kështu që e nxorën jashtë. Herën e parë që u trajtua kështu, Beatrix u zemërua.
Ti, si ku të zonë ta bësh këtë? Prit, tani unë nuk jam një princesh, por një vajzë e varfër, dhe unë jam jashtë palati tani. Beatrix doli, kjo ishte era e parë që ajo pa jetën e njerëzve. Ajo pa shumë njerëz që nuk ishin ushqim për të ngrënë dhe një shtëpi për të jetuar. Pra ka ende ka shumë njerëz të varfër në këtë vend. Kjo nuk është as pak si ka menduar. Dersa njerëzit nuk kanë ushqim për të ngrënë, në palat, ne madje shpëdorojmë ushqimin ton dhe shpenzojmë para. Beatrix i erdhi keq. Ajo dha njerëzve të gjitha paratë që kishte me vete. Duke ecur, Beatrix u pa nga babai Lucias. Ai mendoi se ajo ishte vajza e tij. Lucia, ti erdhe në shtëpi, sot u përpoqja dhe fitoja pak para. Do t'i jap ushqim të mirë. Po ti, a je mirë? Është mirë të fitosh para. Le të shkojmë në shtëpi tani. Ndërkohë në pallat, Lucia po jetonte jetën e lumtur, jetën e një princeshe. Ajo duhet të ante ushqim të shijshëm dhe të vishte rroba të bukura çdo ditë dhe të merrte shërbim nga të gjithë. Gradualisht, Lucia filloi të ndryshojë. Ajo u bë edhe më e keqe. Unë dua ta zvendësoj Beatrixin dhe të qëndroj në pallat për gjithmonë. Por ka një gjë, unë nuk e kam emblemën mbretërore. Ata e mban ende Beatrixi. Çfarë duhet të bëj tani? Lucia si lindi një ide. Ajo urdhëroi një ajdute ta bënte këtë gjë. Gjeje vajzën që duket tamam si unë në rrugë dhe përdore këtë kurorë për ta fajsuar atë për vjedhjen e sendeve mbretërore. Pastaj, vidhi stemën që ajo ka me vete dhe sille këtu. Ti do të shpërblesh për këtë. Ajdutja pranoi dhe shkoi në kërkim të Beatrixit. Pastaj ajo e gjeti atë duke ecur në rrugë. Kur erdhi koha e duhur, ajdutja bëri sikur goditi Beatrixin dhe kjo i bëri të dyja të binin. Më pas, ajo vendosi me mishteri kurorën në xhep dhe vodi emblemën e çmuar. Të gjithë e janë këtu, zbulova se ka një thesar brenda xhepit të saj. Ajo është ajdutja, roje, ku janë rojet? Ti po shpif për mua. Ha? Më thuaj, a është e vidhur kjo kuror nga familja mbretërore? Kjo është kurora e princeshës, si guxon të shkosh në palat për ta vjedhur, arestoj edhe mbreti le të vendosë për fatin tënd. Prit, kam këtë gjë për të vërtetuar identitetin tim. Ku është? Nuk mund të jetë. Ku është emblema ime? Rojet arestuan shpejt Beatrixin dhe morën me vete, pavarësisht shpjegimeve të saj. Sa për ajduten, ajo ja çoi emblemën Lucias, por kur ajo e mori atë, fytyra e saj e vërtet u zbulua. Shumë më mirë, unë do të t'i jap një çmim të merituar. Roje, çojeni në burg. Ha? Ha? Tani do të jem princesh për gjithmonë. Në burg, Beatrixi ishte ulur në qeli, dera u hap. Një roje shtiu ajduten dhe përdori litarin për ta goditur. Ndalo, ti nuk mund ta godasësh atë kështu. Beatrixi shkoi për ndaluar rojen dhe gjithashtu përdori trupin e saj për të mbrojtur ajduten. Më në fund, roja u largua. Ajdutja ishte mirënjohëse për Beatrixin. Papritur ajo mori emblemën mbretërore dhe ja dha Beatrixit, gjë që e befasoi. Më fal, princesha Beatrix, kjo është emblema e vërtet, po ta kthej. I dhashë Lucia sa të falsen. Me sa duket, ajdutja u ndje shqetësuar me erët kur ajo ishte duke u kthyer në palat. Prit pak, po si ku Lucia të mos e përmbush premtimin e saj. Së pari duhet të gjej një mënyrë për të siguruar për këtë. Më pas, ajo bëri një emblem të reme dhe ja çoi Lucias. Kështu ndodhi. Faleminderit shumë. Un kam një shans për të treguar identitetin tim të vërtet. Në ditën e gjyqit, mbreti dhe princesha e gjykuan drejt për drejt të çështje. Kur Beatrix u shoqërua, të gjithë u habitën. Çfarë është kjo? Si mundet që vajza ime dhe kjo e burgosur të duken njësoj? Sa e çuditshme është. Baba, gjithçka nuk është ashtu si mendon. Unë jam Beatrixi e vërtet, dhe ajo që qëndon pranë teje është ajo falsja. Emri i saj është Lucia. Unë kam emblemën mbretërore për ta vërtetuar. Baba, ajo po i sajon gjërat. E kam unë stemën. Stema mbretërore në dorën e princeshës Shterem.
ndërsa tjetra në dorën e të burgosurës e vërtet. Çfarë është kjo? Baba, e vërteta është se ajo ma zvendësoi stemën, prandaj ajo ka të vërtetën. Dy vajzat u grindën për një kohë të gjatë. Të dyja pretendonin se ishin Beatrixi vërtet. Mbreti nuk dinte si ta zgjidhte këtë problem. Çfarë po ndodh tani? Kush është Beatrixi i vërtet dhe kush është ajo e rem? Baba, kam një ide. Dua të ftoj baban e Lucias ta konfirmoj këtë. Mendoj se ai mund të na dalloj. Unë kundërshtoj, ai është baba i jot. Ju mund të jeni përgatitur për këtë më herët. Unë do të jem ai që vendos. A mendon se ata mund të na mashtrojnë të gjithëve? Thjesht lëreni të hyj. Menjëherë pasaj, baba i Lucias u shoqërua në pallat. Mund të më thuash kush është Beatrixi dhe kush është Lucia, vajza jote? Madhëria juaj, vajza ime ka një plagë në këmbë që kur ishte fëmijë. Ishte një aksident, kur ajo duhet shkonte të kërkonte ushqim me mua që në fëmijëri. Është kaqëturshme, por ne jemi shumë të varfër, sa nuk mundi sigurojmë asaj një jetë lumtur. Unë konfirmoj që Beatrixi nuk ka një shenjë të tillë. Tani tregoni të dyja këmbët. Kur ato treguan këmbët e tyre, ishte e vërtet që Beatrixi nuk ishte shenjë ndërsa Lucia kishte. Në këtë moment, Lucia nuk mund të thoshte gjë tjetër. Të lutem, më fal lartësia juaj. Pasi ndërova identitetin tim me ty, ishte hera e parë që jetoja brenda në pallat dhe unë nuk mund ta kontrolloj lakmin time. Dua të jem një princesh përgjithmonë, kështu që unë i shkaktova të gjitha këto gjëra. Roje, futeni në burg Lucian. Prit baba. Ha? Ishte prardhja e saj që e bëri Lucian të bëjë një person i tillë. Ajo është shumë e varfër. Të lutem, fale. Faleminderit lartësia juaj, ti je një njeri kaq i sjellshëm. Tani ktheu në shtëpi dhe bëj një jetë mirë mikja ime. Beatrixi rivendos identitetin e saj. Ajo madje dha Lucias dhe babait të saj para për të filluar jetën e tyre. Ata falënderuan dhe u kthyen në shtëpi. Të gjithë u habitën kur zbuluan se princesha Beatrixe ende në përlagjet e varfra të vendit dhe përjetoi jetën atje. Kështu që Beatrixi mund të kuptonte njerëzit e saj dhe ndihmonte të atin të merrte vendimin e dur. Mbretëria gradualisht u bë më begat se kur. Pas kësaj, Beatrixi trashëgoi fronin. Ajo u bë një mbretëreshe dashur dhe e sjellshme për gjithmonë.